Çka është njeriu? Cili është definicioni mbi njeriu? Njeriu është kafshë që flet. Njeriu është kafshë që flet. Është definicioni më i shkurt. Do më thonë, kur janë munu me dalu njeriu pe i kafshëve, kë flet, kafshë nuk folin. Normal, kjo është një definicion i materialistëve, i asoj botës materialiste. A në pikpamjen islame, është një Muhammed Tullab, një mendimtar i madh i kohës tonë, ai ka thonë kështu, njeriu, çka është njeriu? Njeriu është qenje shoqërore, jeton shoqëni, din mu shoqënu, din me konë babë, din me konë nanë, din me konë vla, din me konë mikë, din me konë shokë, jeton shoqëni. Po se don aftësinë të folurit, posedon aftësinë të folurit. Është qenje racionale ose e arsyeshme. Ka racio, ka është qenje që mendon. Edhe e posedon arsyen. Katër, është qenje e lirë. Zotë e ka kriju të lirë. Do më thonë, njëriu si të fuqë në robni. Robria e vra njëriu. Robria e, si më thonë, e bën njëriu handicap. Njëriu vetëm kur është i lirë, është komplet njëri. Është qenje moralshme, a i që s'ka moral, nuk o njëri. Njëri o qenje moralshme. Edhe funit, njëri o qenje artistike. Njëri o është artist. Edhe shini, që ka bo njëri në këtë gjithësi. Këti i ka bo mënyrë artistike. Qërë një kërët, gjithë ditë, shtërët pytja, kush i shpik të forma? Njëriu, është art, është artist. Qërë e përshamull arkitekturën, qërë një rukët, qërë një ndërtesat që bëhen sët, kush i bëhen këtu? I bëhen njëriu, njëriu është qani artistike, njëriu ka sens për artin, arti buron nga shpirti njëriut, pra ndaj njëriu gjdo dit e avanson jetën, sepse është artist, gjdo dit i bëhen gjonat ma mirë, se sa që i ka bëhen në të kalumen. Që kjo është definicioni i njëriut, edhe njëherë, njëriu është qani shëshrore, e ka aftësin e të folurit, din me fol, është qenje racionale, ka men, është qenje arsyshme. Katër, është qenje e lirë, është qenje e moralshme, edhe është qenje artistike. Që kjo është njëriu në pikpamjen e fesë. Qështu e paraqet feja njëriun. Cilën do që t'ja heqë për i këtune përparsive që i ka njëriu, e gjysmon njëriun, ose e bën njëriun handicapë.